Atë ka ndodhë në herë me i thanë dikuj, mas e ki fol gjatë me te, apo rinë sonte, e flasim, rinë sonte, rinë me mu. Pse, sa të ka dhanë mundësin, me nxerë për jashtë a situata tuja të mrençme, të ka liru, të ka ba, konkretisht me shkarku tona gjasha ki pas për mrena, edhe në zanësit e masit, masi në gjojnë tona shpjegim të krishtit i thonë, rime nese u bo natë, e dita po shkonë sosën. E a i këthen me najme ta, a i këthehet me najme ta. Zoti i këthehet ka realiteti jetës tonë, i një shgënjime tona, i njëtë tona gjana tona, por dhe me na bo me fol, me i thonë, sepse ishtu do me na liru, në mënyrë që të na liru zemrën prej mlefeve, shgënjimeve, dështimeve, ta mushin me pranin e ti. Sepse prania ti është qetësi, është bekim. Prania ti është rigjetje e vullnetit dhe kurajës, rigjetje e dashnisë.